Welcome back to my channel. Përshëndetje, përshëndetje miq. Ja ku jemi kthy edhe kësaj radhe me një vidën e 11, vidën e prillit dhe kësaj radhe kemi një vlog tjetër sot. Si mund t'i bëni kartolinat për mjë dhuru, për festat të ndryshma, apo për ditëlindje, apo çka do që të jetë. Apo how to make a car gift card. Si mund t'i bëni, kësaj radhe do t'i bëjmë 3 karta. Do t'ju tregoj nga fillimi se si kam vizatu, si do të ngjyrosim, si do t'i prem, pastaj letrat për ngjitje, si do të ngjesim, si do t'i bëjmë, edhe në fund do t'i tregoj edhe një 3 apo 4 tjera kartolina që i kemi bërë më herët dhe kështu që do t'i kompletuojmë të gjitha. Së pari do t'i tregoj se si mund t'i bëni 3 copa apo si mund t'i bëni njërën nga ato e pastaj si mund t'i bëni edhe format të ndryshme të cilat janë edhe 4 të tjera mdukët të cilat i kemi punu më herët dhe po nuk jo kom tregu. Apo nëse e ndjekni videot e mia, ato i keni në për vlog weekend at home, njëra është me të 19-jetin, tjetra është me 23 dhe 24, kështu që përcjellni videot e mia se njëra pas tjetrës edhe lidhen. Kështu që shpresoj që kjo video do t'ju pëlqej tani edhe karta do t'ju pëlqejn dhe do t'i meni si model për t'i bërë, për t'ja dhuruar dikujna, apo edhe për t'i mbajt në shtëpi nëse keni vend e pastaj kur t'ju vynë për t'ja dhuruar dikujna. Kështu që po vazhdojmë pa humbur kohë. Edhe shpresoj që gjithë ju që i pëlqen videot e mia në like, po bëni subscribe për të pa të gjitha videot e mia në kanalin tim në Alexander Ermansa. Kështu që tung tung dhe po vazhdojmë dhe po shihemi tek kartolinat. Si që thash pra dhe në hyrje të kësaj video, do fillojmë t'i bojmë një 3 kartolina dhe do t'i përcjellim dal nga dal kartolina se si do t'i bëjmë. Së pari i kemi kopju nga kompjuteri kështut e pasta i kemi bo vetëm me flomasterin e zi, i kemi kufizu, dhe më thënë këto janë flomasteri zi që është në dy anë, është këndej, do me thonë që shkërun hall, dhe është këndej që shkërun më të rash. Ja, shiko, në dy antë është kjo flomasteri dhe i kemi kufizu këto të gjitha vizatime, do me thonë shiko si i kemi bu me të zeza e i kemi vizatu. Kjo është një nga kartolina e parë, kjo është kartolina e dytë, kurse këto dyja dhe këto tri breda janë kartolinës 3, do me thonë ose kjo e para dyta, ama kjo është 1, kjo janë 2, edhe kjo është me këtu 3. Tani i kam gjyros palmat, i kam gjyros bredat, i kam gjyros këtë kaprollin dhe pëmën jam duke në gjyros me këtë bojicën, do me thome këtu në gjyrat, këtu janë duke në gjyros, e pastaj do të bojmë edhe këtu pinguinat dhe fokën, edhe këtë dinozorin me gur këtu, e pastaj të shojmë është edhe kjo guma këtu, e të shojmë se si do t'ja bojmë pastaj, si do t'a regulojmë, dal nga dal do të trëngojmë. Së parit po fillojmë me në gjyros edhe këtu, e pastaj në gjyrosim edhe diçka tjetër. Ja, dhe ku në gjyrosa edhe këtë fokën këtu, kurse pinguinin një gap pem, mistake, e kom bo me këto të katër, më mirë është vetëm me këto, kurse e bëna një tjetër, kështu, dhe më thonë për me përmisu gabimin. Atër e kemi në gjyros këto, pem të krejt janë kry, edhe këtë dinozaurin, edhe gurt, këto janë kry, i kom gjyro. Tani vetëm këtë mistake do të bëjmë këto, do të bëjmë këto me të hyri këto, dhe më thonë me në gjyre, hire, më të bukur krejt kështut, për së pari do të kufizuem me të ziz, e pas taj do të bëjmë ma bukur për del me këto, që kjo me najt ma bardh, edhe këtu më bu disa kaltërt, një pjesë e kaltërt, edhe këtu të shojmë si që përbojmë në këtë pjesën këto. Ja shiko se sa bukur e ndalë të gjitha, kështu të ngjyrosi pak ma në të kuqë këtu, kurse këtu më të bardhë, edhe këtu i kemi disa pak gurte, edhe këtu i kom këtu, së bashku me këtu pëmët këtu, shumë bukur ka dalë kështu, të shojmë edhe këtu të krymë tani. Jakubu, edhe ky pinguini, dhe më thënë është bë më i bukur shumë se këtu.
Tani i kemi të gjitha të ngjyrosura, përpos kësaj të cilën e bëjmë out, këto e luajmë dhe tani do të fillojmë për mi prej. Do më thënë cilën do t'i prejmë, do t'i bëjmë gati e pastaj do t'i ngjisim në për kallëpat e tyre ndër letrat të cilat do t'i bëjmë gati për mi vendos me ngjitësin e tyre. Tani kemi momentin e prerjes së këtyre. Ja, ku kemi fillu tani vetëm i pretë, Katolinës por këtu 5 vizatime, vetëm kam përfundu, do më thonë 3 breda dhe një pinguin dhe një fok, vetëm kam përfundu, tani kam betur mi pre këtu 2 janë për një kartolin dhe këtu tjera të 5-7, 6-7 për një kartolin tjetër. Në me thonë dalë nga dalë pi prejmë, ja ku i kim fillu tani pjesën e prerjes. Ja, dhe kur përfundoj edhe prerja e këtyre vizatimeve, ja ku i kemi palma, dinozaurin, këtu gurtë, i kemi bredhat, pinguinin, fokën, si dhe ja ku i kemi këtë kaprollin, këtu këtë bambin me pemën dhe me këtë gumën këto të cilët fëmijët. Ja ku i kemi komplet tani të kryera këto të prera. Pasi që i kemi vizatu, i kemi kopju, i kemi bo me të zeza, i kemi ngjyros dhe i kemi prej. Tani i kemi vetëm për mi ngjit në ato letra, tani i kemi letra të këtyne trijave për mi au kry, mi au bo edhe parstaj mi ngjit dhe mi bo një nga një që ku janë tri format kartolinave të cilën do t'i bëjmë. Tani, në përmes ndihmës së këtyre e letrave me ngjyrë, këtyre e letrave të mëdha që i kam të kaltërt, shiko si kështë kaltërt është pak më e bukur, më e fortë, është kjo ngjyrë si e vjollcem, qelsin, edhe kjo është e sarit. Pe këtyre i kam bo tani platforma të cilët do të rrinë këto vizatime të cilët i kam bo. Pra, ja dhe ku janë, do më thonë ja ku i kam prej këtu, në përmes kalëpave, këtu jo në gati të njëta të gjitha, që tani do të vinë edhe kjo e bojkaftë, edhe kjo e verdhë, që do të vinë tani për me punu edhe këtu kartolina për mi vendos në për këto letrat. Kurse tani pas rregullimit të gjithave, kemi fillu edhe mi bu këto format, mi a dhun formën e kësaj kartolines. Ja, kjo është njëra prej formave të kartolines të cilët do ta bëjmë ne kështu të pra diçka, edhe kjo e bardhë është si male këtu si Atlantiku, në Atlantik, edhe këtu foka në okull, kurse këtu në deti kjo pinguini, edhe kështu diçka interesant me këtu dy, tri bredha, edhe tani të shohim se si po e bojmë. Ja, dhe ku e kemi kartolinën e parë, një kartolinë për dimrit me pinguinin dhe me këtë fokën këtu dhe me malet me dëburë dhe me këtu bredhat këtu. Ja, se sa bukur një bredhë, një kartolinë. Shika, me bredha, me kështu, shumë super. Ja, ku është edhe kartolina parë, tani shkojmë të kartolina dytë. Ja, ku i kemi tani kartolinën e dytë, të cilat do ta bëjmë kështu, disi me këtu dinozaurat, me këtu palmat, po nuk po di a me pre, apo me bo kështu të melon, vetëm se shumë super po duket. Të shohim. Ja, ku është edhe kartolina e dytë, që e kemi përfundu dhe ja se sa bukur është bu. Edhe kjo, tani vazhdojmë edhe me kartolinën e tretë, po shiko palmat këtë si janë bërë aty, ky dinozauri këtu, këtu si dhe, si tokë të poshë, pastaj këtu ja kemi vendus gurt, edhe shumë, shumë bukur po duket edhe kartolina e dytë, vazhdojmë me kartolinën e tretë, dhe ja ku e kemi tani kartolinën e tretë të cilët do ta bëjmë kështu diçka të shohim se
Si do ta bëjmë. Dhe ja ku është kartolina e tretë e cila e kemi përfundu këtu. Ja shiko se sa e bukur është bë edhe kjo. Pra e kemi përfundu të tri kartolinat. Kartolina tani dua t'ju tregoj që të trija se si i kemi bërë. Ja, tani dua t'ju tregoj që të tri kartolinat mirë e mirë se si kam bë. Është kjo një kartolin për winter, pingvini me fokën këtu, si dhe me këtë malet me dëbor këtu dhe bredhat. Dhe ja, ku e kemi kartolinën first card, kjo second card këtu, e cila është një dinozaur në kohën e tyre me palma dhe me këto gur i shikon një kartolin shumë, shumë e bukur. Një kartolinë fantastike. Dhe kemi këtu një kartolinën e tretë, këtu një kartolinë për fëmijë për spring summer, këtu me lule, të cilët me këtë makinën e luleve i kam bërë këtu lule, për kjo Bambi këtu si dhe një pemë të cilën e ka një gumë të cilët fëmijët edhe hulatën me të ideja dhe ku është edhe kjo kartolina e tretë. Të janë tri kartolina të cilat i kemi bërë sot kështu të t'ju tregoj edhe njëherë ja ku janë këto tri kartolinat, por kemi edhe disa edhe një tri kartolina të tjera të dua t'ju tregoj si dhe. Kemi një kartolinë tjetër këtu, një dinozaur tjetër në ocean, në deti, si dhe me këta dy peshqi këtu të cilët përnotohen dhe ky dinozaur ka mbetë në mes të oqeanit me diellin këtu dhe shumë i bukur. E kemi një dinozaur tjetër me lule, një dinozaur në mes të pyllit të maleve. Shiko, kjo është më i vogël se ky tjetri, është me ngjyra tjera dhe është me lule shumë në mes të malit, domethënë në mes të lule të cilët ka mbet ky dinozaur dhe dua t'ju rregoj që dy dinozaura shikoj se si po duket këtu me si water, si ujë, tavan i bukur të dy kartolina, si dhe një kartolin tjetër tani san rret shiu kjo dielli aty këpurdhat si dhe këtu çadra të cilët janë kështu shikoj edhe një kartolin tjetër shumë e bukur, një kartolinë fantastike me katër vizatime të ndryshme. Pra i kemi edhe këtu, domethënë 6 kartolina sot ju kom tregu se si mund t'i bëni kartolina për gift apo për prezent, duke i bashkangjit edhe këtu kartolina tjera, të cilët i bëm sot këtu kartolinat dhe ja ku janë të gjitha kartolinat kështu të cilët ju mund t'i bëni për t'ja dhuruar dikujna për ditëlindje apo për festa të ndryshme. Ja, ku e kemi edhe kartolinën e fundit, e cila është Happy Birthday dhe një kartolinë me balona, të cilat po fluturojnë në qiell dhe ja ku janë këto penat këtu ku i kemi qitën, se secilës penat këtu dhe ja ku po shkruan këtu ku i kemi rregullu Happy Birthday dhe një kartolinë tjetër për birthday, ja ku i kemi edhe këtu. Ja, edhe një herë për në fund të gjitha kartolina të cilët mund t'i bëni edhe ju, po të cilët i kemi marru sot këto që të trija janë tri kartolina të cilët i kemi marru, por më herët i kemi marru edhe këtë kartolinën me dinozaurin këtu dhe shikoni këto kartolina sa të bukura këtu të cilët mund t'i marroni vetë me letra, me vizatime dhe ja ku janë të gjitha kartolinat së bashku të cilët mund t'i marroni për çdo fest edhe për çdo gjë që ju mund t'i bëni. Ja, janë këtu të gjitha kartolinat që i kemi marru, por këtu trija janë sot që i kemi marru, po sa që rejtë që ju kom tregu se si mund t'i bëni këtu kartolina. Fantastike, një në kohën winter, një në spring, edhe një në summer, në kohën e dinozaurve, ja se sa të bukura. Shpresoj që ju kam pëlqy
kartolina që i kemi bo sot, edhe ato tjera që i kemi bo ditve të tjera, dhe kom përmbledh me një video kështu, pak a shumë ju tregu se si mund t'i bëni kartolinat e juaja për mi udhuru dikujna, dhe më thonë nëse doni për winter, që është për holiday, apo nëse doni për summer time, që është si me dinozaur, konat e vjetra, many many years ago, kështot më herët, edhe njëse doni kështot për fëmijët e juaj, për birthday, apo për spring, për children, kartolina për birthday, apo ato tjera për birthday, si patëm kartolinat të ndryshme. Pra këto ishin tri kartolinat të ndryshme të cilët i kemi marru sot dhe shpresoj që ju kanë pëlqy. Dhe shihemi me siguri edhe me kartolina tjera dhe më të bukura dhe më të mira dhe shpresoj që këto trya plus ato katër tjera të cilat janë 7 copa të cilat kanë tregu kartolina të bukura me dinozaur, me winter, me pingvina, me Bambi e me shumë e shumë gjana të tjera. Gjithë ju që i pëlqeni videot e mia, bëni like, po bëni subscribe për mi po të gjitha videot e mia në kanalin tim në Alexander Ermansen. Shihemi tani në video tjera me siguri edhe po, për tash muaji vetëm po kalon ky muaj dhe shihemi në maj. Tung tung edhe njerë dhe see you later!